Të turi njëhet edhe si muaj antitrafikimit të qënjeve njërzore. Gjatë këti viti në prokurorin e Shkodrës kanë shkuar tre raste që dyshohen për trafikim të qënjeve njërzore, ndërsa në dy vitet e fundit, prefektja Qarkut Shkodrë Melinda Angoni, e cila drejton Komitetin Antitrafik, u shpresti janë 9 rastet konfirmuara të trafikimit të qënjeve njërzore. Prefektja Angoni shifrat i bëri të ditura gjatë aktivitetit sensibilizues me nxënësit e shkollave. Në Qarkun e Shkodrës, duke qenë edhe qark me dy pika kufitare, trafikimi presupozohet që është më i prekshëm. Kemi tre raste në prokurori që po ndiqen, kemi 9 raste që nga viti kaluar që po ndiqen. Po ashtu edhe nga shërbimi shtetëror social, janë 121 familje që po trajtohen me mbështetje sociale. Ajo që ka metet problem është komuniteti rom dhe egjiptian që në pikat kufitaren që është rrezik për trafikimin. Nuk kemi të bëjmë vetëm me trafikimin e grave dhe vajzave, por është edhe trafikimi i qenjeve njërzorve i të miturve, si që është shfrytëzimi i tyre, prandaj është më i gjan koncepti i trafikimit dhe prandaj sensibilizimi është shumë i nevojshëm. Drejtoria rajonale e shërbimit social në Shkodër Valbona Tula tha se një ndërhyrje përmes projekteve të ndryshme që lidhen me punësimin është bërë tek familjet me ndihmë ekonomike, pasi mbeten më të rrezikuarat për të shfrytzuar në trafikimin e qenieve njerëzore. Sensibilizimi tek mënyra të ndryshme të trafikimit. Dhe këtë e kemi bërë me punësim të familjarëve, të familjeve, të ndihmës ekonomike, të aftësimit profesional të tërnive, të këtyre familje po dhe prindërve. Madomondja është zgjedhja e duhur, bën që këto familje të ndërgjegjësohen, që fenomeni i trafikimit tashmë jo në atë hallkën të grave dhe vajzave, po pjesë e trafikimit të përdorimit të këtyre target grupeve për shpërdarës droge, për shumë e shumë komponente të tjerë që bien në kundërshtim me ligjin, ne jemi besoj në rrugën e duhur. Psikologja e shkollës nëntëvjeçare Skënderbeg Suela Domnori shpreh se këto aktivitete sensibilizuese ndërgjegjësojnë të rinjt për të qenë më aktiv në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Besoj dhe shpresoj që aktivitetet do tilla ndërgjegjësojnë të rinjt për të qenë më përgjegjës dhe për të qenë aktiv në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Aktualisht në qarkun Shkodër janë mbi 180 familje, të cilat Komiteti Antitrafik por edhe Shërbimi Social i ka të targetuara si të mundshme për abuzime të ndryshme që lidhen me trafikimin e qenieve njerëzore, kryesisht në rallet e vajzave dhe djemtë rinj si dhe të mitur.